Ka shpërthye, thot populli, vjedhja për fush. A e ka një term tjetër, po uspo e përdorate. Po të themi që ju hoq kapaku pusetës së lumit të kësaj qeverie. Euro, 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 kudo. Vjedhje, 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 kudo. Nuk është më pak demonstrativ akti i pashembull i Erion Velis, i cili pasi u kurorzua dhe u martua në kalane Gjirokastrës para të dasmës të paguar nga i vllai me tendra që i kishte dhënë po Veliaj, tani ai kalon në një akt tjetër, nuk i beson më as vllaut të vet. Veliaj në vjedhje përjashton tani dhe vllain. Vendos të vjedh direkt nga arka e bashkisë në kontot e tij. Nuk kishit në gjurë më njëherë një gjithë të tjilë. Filoj ndërtimin dhe trumbetoj me të madhe të rrugës John Belushi, ja preu shëritin dhe hudhi asfaltet, paraqiti buldozier dhe rulat aty, ndërkohë shpall të njëjtën ditë tendrin i cili do mbyllej 20 ditë më vonë, me datën do mbyllej me datën 9 janar për asfaltimin e asaj rruge. Çdo njeri para kësaj mendonte se ky është një tender i paracaktuar. I ka thënë kompanisë fillo punën ti se unë do të shpall ty fitues pas 20 ditësh dhe kjo ishte një faqe zezë. Kjo ishte një vjedhje. Kjo ishte shkelje të mërshme e të gjitha kushteve ligjore të funksionimit të prokurimeve. Jo, është më keqë. Është më keqë. Po nërton të një kompani privata aty rrugën. Po e nërton të bashkia. Dhe me datën 9 Erion Veliaj do shpalte vetën fitues me një emër të ri. Dhe fuste në xhep 470 milion lek. Unë ju garantoj ju se gjithçka do nënshtrohet një kontrolli të rrept opozitar dhe se ky është vetëm një episod. Dhe ju shpejt do një me episodet tjera vjedhjesh klamoroze jashtë çdo lloj imagjinate.